Aid Elkarni. Falenderoj ziliqartëtu. Hiqi syzet e zeza. Pesimisti është lënd nga shkolla djelzore, ndërsa Allahu i plot më shirëshëm, na ka tërhequr vëmendjen nga kjo lënd duke na thënë. Shejtani ju premton varfëri dhe ju urdhëron me kurvëri, kurse Allahu ju premton falje dhe mirësi. Allahu është i gjerë në dhënje e i gjithditur. Nëse egoja jote që anon nga e keqja të përshpërit se ti do të dështosh, se do të biesh, se nesër do të varfërohesh, se në të ardhmen do të goditesh me belatë më dha, apo do të biesh në fatkeqësi e ankthime si këto, dije se që të gjitha janë gënjeshtra dhe obsesione të pavërteta që burojnë në kokën tënde. Problemi ynë është se kur ne vetmohohemi në unin ton, ai na transferon në sëndykun e pesimizmit dhe aty na flet për dhëmbjet dhe belat, për plagosjet dhe krizat, por sa keq, nuk na transmeton në sëndykun e optimizmit dhe nuk na tregon për të mirat që janë tek ne, për sukseset që kemi korur, për triumfet që kemi arritur gjatë jetës. Shumica për nesh mendojnë të shkuarën dhe nuk e falenderojnë Allahun për të pranishmen. Harxojnë jetën duke vajtuar vdekjen e njërit fëmijë apo të dyve dhe nuk gëzohen me 10 të tjerë që kanë. Disa pshërtinë se më vonë do të sëmuren apo se do të varfërohen pas një viti apo se do të vdesin pas një muaj. Por nëse i ndalon këto zhurmën kokën tënde, do ta kuptosh atëherë se jeta është më e bukur se që mund të imaginosh, se ajo është më fantastike se që mund të përfigurosh. Fitimet e tua janë më të mëdha se humbjet e tua. Begatit e Allahut janë më të shumta se sprovat që të kanë rrethuar. Jeta është e bukur kur e sheh me syrin optimist, kur i radhit mirësit e Allahut në jetë, kur i shfaq dhuntit e ti në fushat favorshme. Nuk ke për të gjetur jetën me shijen e saj të shishme dhe nuk ke për të parë tek ajo asnjë imazh të mirë përderisa në krahërorin tënd mban ego pesimiste dhe sheh vetëm të zezat e dynjas. Edhe nëse banon në një kështjell të fortifikuar dhe rrethohesh nga një kopsht i pasur, ke para vetes një lum të rrjedhshëm dhe posedon depot e dynjas, përsëri do të jetosh në depresion, dyshpërim dhe mërzi, sepse i beson djallit me lajmet e tij të këqija, me premtimet e tij të rreme. Nëse beson mëshiruesin dhe i dorëzohesh atij, do të pajtohesh me kadan dhe kaderin e tij. Do të jesh i kënaqur me rrezikun që ai ka ndarë për ty dhe vetëm kështu do të jetosh i buzqeshur, i lumtur, edhe nëse banon kasolle, habuk të that dhe fle mbi rër pa mbuloj. Shumica e vuajtjeve që jetojnë njerëzit ndodhin për shkak të fantazive të rreme sepse kanë vënë syzet e zezat pesimizmit dhe shohin anët negative të errta. Nuk shohin gjë tjetër vetëm se të zezën brenda të zezës. Nuk kënaqen me shkëlqimin e diellit, por ankohen me nxehtësinë e tij. Hiqi syzet e zezat pesimizmit dhe pastroje kujtesën tënde melankolike nga iluzionet, dëshpërimet e beshtytnit dhe prite jetën me iman, kënaqësi dhe vendosmëri. Do ta shohësh se jeta ka për të të dhënë më shumë se sa i kërkon. Do ta shohësh atë më madhështoren se sa e ke parapritur. Është përmendur në historinë bashkohore se në Francë, në revolucionin e saj të jashtëzakonshëm, ishin burgosur edhe dy poetë. Njëri ishte optimist, tjetri pesimist. Për sa i përket optimistit, ai e nxori kokën jashtë në dritare dhe u hodhi një shikim yjeve dhe vuri buzën në gaz. Pastaj, pesimisti hodhi shikimin nga balta dhe qau. Edhe Kurani famë lartë, i ndau njerëzit në dy tabore, në varësi të këndvështrimit të tyre ndaj dashurisë dhe optimizmit, urrejtjes dhe pesimizmit. Sa herë kemi menduar se ishte fundi, por në fakt ka qenë fillimi. Sa herë kemi menduar se ram në zhgënjime e dështime, por jemi takuar me suksesin dhe ndihmën. Sa herë kemi menduar për dhëmbje të pakalueshme, por ato kishin qenë forcë ujnore dhe zgjim nga gjumi thellë. Sa herë jemi friksuar nga diçka,
por ajo nuk ka ndodhur. Pra, neve në takon që ditët e jetës t'i presim me optimizëm, me vendosmëri dhe me aspiratat larta. Mos u friksoni e as mos u pikloni. Ju jeni më të lartët nëse jeni besimtarë.